Aksident i rënë në Gjirokastër, makina përplas një 14 vjeçare dërgohet në spital. Një 14 vjeçare ka ngelur e plagosur mbrëmjen e sotme në një aksident në Gjirokastër. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 18 në lagjen 18 shtatori, ku shtetasin NK, 42 vjeç, duke drejtuar automjetin tip Toyota, ka goditur shtetasen këmbësore HK 14 vjeç banuese në Gjirokastër. Për pasoi 14 vjeçare ka mbetur plagosur dhe është transportuar në spitalin rajonal Gjirokastër, ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Drejtuesi automjetit shtetasin NK është shoqëruar në ambientet e komisariatit të policisë Gjirokastër për kryerjen e veprimeve të mëtejshme. Grupi hetimor ndodhet në vendngjarje dhe po punon për sqarimin e rrethanave të situatës.